29 vjeçari gjefën nga tetova ka denoncuar se djerë thorës 13 fizikisht është sulmuar nga 29 vjeçari ZK, po ashtu nga tetova, me të cilin ka patur disa mos marveshje. Policia njofton se si pas denoncimit, përderisa GF ka qëndruar në një lokal në rrugën 107, ka ardhur ZK me vëllaun e tij GK 31 vjeçar dhe me shufrën e metalit që ka patur në dorë. E ka goditur pas një arsye në kokë dhe i ka dhënë disa grushta në trup, duke i shkaktuar lëndime të dukshme. Një kalimtar i rastit e ka dërguar me vetur tjetër në spitalin klinik të Tetovës dhe pas marrjes së ndihmës së parë është lëshuar për mjekim shtëpiak. Është kryer hetimi plot, është gjetur shufre metalit dhe është marrë për analizë, ndërsa pas pak kohë dy vëllezërit janë paraqitur vetë në policinë e Tetovës. Është biseduar dhe më pas janë lëshuar. Punohet në zbardhjen e plot të rastit dhe do të ketë padije adekuate. Mbrëm rreth orës 21:45 minuta në rrugën lokale në fshatin Tearc ka ndodhur një aksident trafiku ku kanë marrë pjesë dy biciklistë, BA 31 vjeçar dhe PM 20 vjeçar, si dhe këmsori BM 29 vjeçar që të tre nga ky fshat. Në aksident këmsori dhe njëri prej biciklistëve BA kanë marrë lëndime trupore dhe me vetur tjetër janë dërguar në spitalin klinik të Tetovës. Pas marrjes së ndihmës së parë, këmsori është lëshuar për mjekim shtëpiak, kurse vozici i biçikletës është dërguar si rast urgjent në Shkup. Me urdhër të prokurorit publik është kryer hetim në vendin e ngjarjes dhe janë duke u zbardhur detajet rreth këtij aksidenti.